Behçet Sekiraça dhe familja e tij që jetojnë në Norvegji ka ardhur në Kosovë për ta parë ndeshjen e futbollit Kosovë-Angli. Marr për me këshirë Kosovën këto, sot. Për loja pres fitore. Normal. Ka rezultati para shkëpanit? Ma mërë mendja që 3 njëtë për Kosovën. I don't know, I hope Kosovo will win this game. Shpresoj që Kosova të fitojë në këtë lojë. Ne kemi ardhur këtu nga Norvegjia. Ky është një fan si mirë i futbollit, unë jam edhe aq. He is my son. I think it's going to be hard. Mendoj që do të jetë e vështirë, por mendoj që Kosova do të fitojë 3-1. Kosovo win 3-1. Edhe qytetarët e tjerë tregojnë pritshmëritë e tyre para ndeshjes Kosov-Angli. Vështirë është me fitu Kosova, vullneti e ison, por është shumë vështirë me qenë se anglesë të janë anglesë. Ato lujë njëjtë. Me rezultat baras kështë të qenë favor tonin, po pavarësi se presim që në mështë do shtë kualifikohemi, mirë po situata është qësojtë. Anglesë janë matë fort, ne do të përpichemi me qenë se 3 gola i kemë në Londra që ka dhënë asë një ekip dërim sot për 60 vjetë, Londra, Anglisë. Ndërsa dashamirë të futbollit ka ende shpresë se Kosova do të kualifikohet në Euro 2020 në mars të vitit që vjen përmes Ligës së Kombeve. Një barazim, mendoj që është i mjaftueshëm. Suksese për Kosovën. E presim marsin, se të na marsi është më i miri. Në barazhin me Maqedoninë. Që të gjithë bashkëbiseduesit thanë se Kosova ka nevoj urgjente për së paku rritje të kapacitetit e ulseve në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë, në mënyrë që të plotësohen sa do pa kërkesat aq të shumta të dashamirëve të futbollit për t'i parë ndeshjet e futbollistëve të Kosovës.